Gjimnazi Publik Ibrahim Kodër në Durrës ka krijuar një traditë të mirë të përzjedhjes dhe nxitjes së nxënësve të shkëlqyer. Drejtori i kësaj shkolle, Yashar Arza, thotë se ky gjimnaz ka përparësi të saj përzjedhjen dhe mbështetjen e nxënësve të elitës. Kjo është dhe filozofia që ka karakterizuar këtë shkollë që në fillimit e saj. Kjo duket dhe në rezultatet e arritura, pasi nxënësit elitar trajtohen me bursa nga shkolla. Vetëm këtë vit në konkurset kombëtare, nxënësit e Ibrahim Kodrës kanë marrë 4 çmime kombëtare të para. Nga 92 nxënës, 33 prej tyre kanë qenë pjesëmarrës së olimpiadat kombëtare të organizuara dhe kanë marrë çmimin deri. Që në krimin e vet, shkolla ka ndjekur një filozofi që është ka të përcaktuar ndihmën dhe mundësitë që ju jepen nxënësve të elitës, nxënësve të mirë, shumë të mirë. Kjo ka nisur qytetit me politikën ekonomike, po themi, në qofë se quajm kështu, që në ndihmë të këtyre nxënësve. Do në shkolla jep 20% bursa për nxënësit, do më që kanë mesatare 10 dhe që kanë kontribute para prake në garat, do më në komptare. Kjo ka ndihmuar që në shkollën tonë të grumbullohen nga nxënësit më të mirë në Durrës. Lidhur me këtë arsye flet për rezultatet konkrete që nxjerrin gjimnazin Ibrahim Kodra në nivelin e shkollave më të mira në vend. Ne jemi ndofta shkolla më mirë në Republikë në raport me numrin e nxënësve gjithmonë, se do ne gjimnazi numri i nxënësve në gjimnaz tek ne është afërsisht 90 nxënës si vjet, vitin e tretë. Vitin e tretë ne kemi çmim të parë në dy çmime të para matematik, çmime të para në nacionale, flasim. Dy çmime të para matematik nga tre gjysë, domethënë. Një çmim të parë fizik nga dy gjysë në Shqipëri. Dhe tre çmime në biologji. Shkolla tashmë është në një fazë përzgjedhjes të nxënësve të ri, të cilët synojnë që të jenë pjesë e këtij kolektivi nxënësish nga më të mirët në nivel kombëtar.